Po të gjithve të prostitucionit që ka fol mami, jot, të maltrajtimit që të ka tërturu ish vjera ti dhe nipin mbesën, fmit e tu dhe fmit të tanë, dhe të vjerrit që ka të kartë e dera dhe nuk ka, si me thanë, nuk ka nxjerr asgjë më shumë. Dhe a kanë qenë të vërtet ato akuza, Marinela? Të ka rraf burri dhe në esrit mami jot ka shku ka bë kurorizimin dhe jo denancimin. Odeta, mund të flasë tani? Po, mund të flasësh. Okej, unë, qa ka thë mami, qa është fëllë mami pranë, është gjitha e vërtet. Atere, ndalojnë pak e dashur, ndalojnë pak. Atere, mami jot thaj që ish vjera jot e ka dashur të trafikoj. Është e vërtet? Është e vërtet, më thonë... Ma të rego, ma fakto të lutem. Në këtë studio në edhur shumë akuza dhe në nuk duhet të lejojmë jo të gjdo fjalë që thuet. Duhet të vërtetojmë dhe faktojmë e dashur. Nëse është e vërtet, do jemi në të parë që do shkojmë të denoncojmë Gjylen. Zonjë Gjylen, kështë që të lutem. është e vërtet, se më thonë të shkojmë punotat me gotat i mija. Po gotat i saj punë rrugëve. Si rini rrugët, gocat janë të martuara, unë i kam takuar, njërën për tyre kam në studio, ka një vajzë mrekullueshme, ka rritur e vetme, nuk mund të hedhim Marinela kaq balt mbi njerëzit. Odeta... Të lutë Marinela, kemi folur gjatë bashkë, nuk e di se sa ditë u bënë që ne të dyja diskutojmë, të ka folur dhe si nën Marinela, të ulim gjakrat. Odeta, ne imi ndërë, unë jam tonë nga puna, ka për qëtë, me ka rafur, të rafurri. Arnela, pa? Atëri, nëna jote ka thënë që është ushtruar dhunë mbi ty. Është ushtruar dhunë, dhe nga vjerë dhe nga burit. Pse nuk e denoncuar në polici, Marinela? Po tua në polici. Nuk e ziston asin loj denoncimi, Marinela, në polici, sepse jemi interesuar ne. Si e fakton ti këtë dhunën? Nuk kam qëtë të kitë për na. Pa kërë, po kisha një konflikt me vërën, me burën, që dova në koshka. Unë edhe pse nuk të dëgjoj mirë në fakt me shkëputje, Marinela, të dëgjoj të lutem dalo për pak sekonda, e kuptoj që i duke e ecur, por zëri nuk vjen mirë këtu në studio. Po ka shkëputje. Marinela, në najot e tha, më sakt më ke deklaruar dhe ti, kur kemi komunikuar bashkë, që është ushtruar dhunë dhe mbi fëmijët. Është ushtruar dhunë dhe në Florës dhe në Marcelion. Unë t'i pjesë një rëthej. Jo, në i pama ato video. I pama ato video, Marinela, kishin dhe një psikologe, e cila i ka studuar mirë ato video. Shumë mirë. Janë të manipuluara. Dëgjo avokatin, të lutë Marinela, po avokat. Me dhunë, ndaj dy fëmijëve të mitur nga gjyshja. Në 2013, kur jam nda... Jo, më falë, që kuptoj me dhunë? Se ju, së bashku me nënën tuaj, thoni që gjyshja ka ushtruar dhunë dhe i dy fëmijëve të mitur. Ndërko që në divorcin e parë që ju keni bërë, më falë. Nuk të ishë buri, dhe ushtruar dhunë dhe i dy fëmijëve të mitur. Unë dhe isha lasha po, fatë ajo të qite, dhe isha me e kështë, dhe me të qite. Dikojnë dhe ka për më të më të më të më të më të më të Të lutem, e di që duke e cëpon dalo, sepse nuk të dëgjojmë mirë në studio. Kemi probleme. Ju po të regoni që kishe konflikte me vjerën, me ish vjerën tënde. Po, ish vjerën. Zieshi, debatoni. Gjithmon kemi qenë zonë, gjithmon. Unë e kuptoj, debate kanë gjdo familje, por ti e kuptoj fjallë i dhunë e dashë, shfa do të thotë dhunë. Kujti thua i dhunë ti, Marinela? Kujti thua i dhunë, kë quan dhunë ti, Marinela? Po si e fakton që t'ka vendosu litari në fytë, Marinela, sepse nuk e bërë denoncim polici, Marinela. Nuk figuron. Si nuk mund t'a marri policia për si për, Marinela, si du t'a besojnë të gjë. Atere, neve akuzojmë edhe polici këtu që nuk ka zbatuar ligjë. Avokat, okej, ketë drejtë të tuash të gjë, por nuk besojnë në asnjë vënd të Shqipërisë. Nuk është historia e parë që unë trajtoj. Policia është në dispozicion, avokat. Dhe të ishte pajicu me urdhë mbrojtje vajza nëse kështë egzistuar dhuna. Të kuptova, jo, se Marinela... Do t'i bëj një pytje, Marinela, së të lute. Marinela, ke shkuar në Gjermani për të kërkuar azil. Pa, për... Për qëfar arsye? Për qëfar arsye, Marinela? Ti thuaj që unë vazhdoj të ndje me kërcënuar.
Si ndihesh e kërcënuar e dashur Marinela, ku ke 3 vite, 2 vite gjysë, që ti ke ndruar numrin e telefonit, njerëzit e ish bashorti nuk din asnjë numër, nuk dini ku ndodheshe. Si ndihesh, kush të kërcënonte? Për çfarë shkon kërkon azil Marinela? Na u përgjigj, lutem. Për të mbrojtur fëmijët. Për çfarë do mbrosh fëmijët e tu? Kush ti kërcënon fëmijët? Ato njerëzit e zhbukur. Si të kërcënon Marinela? Kan 2 vite gjysë, s'kan asnjë kontakt me ty. Nuk lidhen me ty Marinela. Ata nuk e din numrin tënd telefonit. A ka një vendim gjykate që i jep të drejtë babait i takoj të dy fëmijët Marinela? E lëm ta dëgjojmë avokate, e lëm ta dëgjojmë. Bëkuar, nuk e ka bëkuar, atë të njerë të po Marinela, të dëgjoj, të bëra pyetjet më kthej një përgjigje. I zhvurin nuk ka ardhë me i taku fëmijët, atë dhe ka 3 vjetë nuk ishe. Pra, ish bashkëshorti juaj nuk i ka kërkuar. Kanë qenë hallat, e sqaruam këtë pjesë dje me ish bashkëshortin, kanë qenë hallat që kanë ardhur. Dhe nuk i keni lejuar. Po, Marinela, me çfarë dokumenta i ke marrë fëmijët në Gjermani? Nuk e kuptova. Me çfarë dokumenti i ke kaluar fëmijët nga kufiri? Ndërkohë që bashkëshorti në sistemin Teams nuk rezulton Marinela, keni bërë zgjedhje verifikimi. Ish bashkëshorti juaj dhe babai i dy fëmijëve nuk e ka dhënë këtë pëlqim. Ai kur ishte pëlqimi ndaj fëmijës do të nuk e dhe po, por kur ishte po ka vetë po ka sepse në këtë telash ke futur dhe pikat e kalimit kufirit. Marinela. Po pse tani u ka rënë një aty me kufirin? Nuk flasim, se kujti se kur i ka rënë mendja. Flasim për veprimet e kundralishme të kryer nga ana juaj kur keni futur në këtë pjesë të korrupsionit dhe pikat e kalimit kufirit atje ku ju keni kaluar. Që do të thotë jashtë vullnetit të babait, të dy fëmijët që ndrojnë sot në Gjermani. A të lasë të Po, po. E mund të ndëndë të ishë kurin tim që nuk ka për...